një udhëtim në anën e errët të ëndrrës europiane. Aty ku je i padukshëm, askush nuk kujdeset. Aty ku ekziston frika e dëbimit, vetmia. Mekanik po punoj, si fillim. Aty ku duhet të mbjetosh. Kjo është historia e Arbenit, i dashuruar me një vajzë të vendit të tij. Një fëmijë pa bab këtu ndër ne. A jeti Arbençell? Jo bab, jo këtu rradh. Beni. Kur ke qenë fëmijë? Sa më shpejt. Një udhëtim aty ku nuk kam mik pritje për të huajt. Aty ku vetëm të fortët të jetojnë. Vana, vana. Shqiptari është një nga ata që do të paguaj çmimin me pafajsinë e tij. Mos merr telefonin. Përmëshaj keni pojtë leves. Ti duhet kisha artë ma parë. Shqiptari, nga data 30 tetor në rjetin e kinemave imperial, Crystal Center dhe Sheraton.